sigurohet se vëzhgimet për shëndetje. Do të kemi bashkë në krye shikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme ka qenë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme, rreshtet e shiut kanë qenë prezente që në orët e para të 24 orëshit me intensitet ulët dhe lokalisht mesatar. Në intervale të shkurtra kohore, kryesisht në orët e mesditës, rreshtet e shiut kanë qenë në formën e shtrëngatave, ndërsa era ka fryrë me drejtim kryesor nga perëndimi me shpejtësi mesatare 8 metrë për sekond, në momentin e zhvillimit të vranësirave, për gjatë bregdetit, era ka fituar shpejtësi deri në 18 metrë për sekond, valzimi në Adriatik dhe Jon ka qenë forcës 3 deri në 5 bau. Temperaturat u regjistruan në zonat malore nga 10 deri 20 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 13 deri 26 gradë dhe në bregdet nga 15 deri 27 gradë Celsius. Për ditën e diel, Shqipëria do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme. Rreshtet e shiut do të jenë prezente që në orët e para të ditës me intensitet të ulët, ndërsa lokalisht përgjatë vijës bregdetare, rreshtet do të jenë me intensitet deri mesatar. Gjatë ditës, rreshtet e shiut do të mbeten prezente të rpasershëm me intensitet të ulët dhe lokalisht me intensitet deri mesatar. Hera herës, këto rreshtje do të jenë edhe në formën e shtrëngatave shoqëruar me shkarkesa elektrike. Ndërsa era do të frymë drejtim nga deri perëndimi me shpejtësi mesatare 7 metra për sekond, në bregdet era do të fitë shpejtësi deri në 18 metra për sekond, valzimi në Adriatik dhe Jon do të jetë i forcës 3 deri në 4 bau. Temperaturat parashikohen në zonat malore nga 8 deri 20 gradë Celsius, në zonat e ulta nga 10 deri 25 gradë dhe në bregdet nga 13 deri 25 gradë Celsius. Përsa i përket rajonit të Ballkanit, ditën e nesër maj do të jetë ndikimi në kushteve atmosferike të paqëndrueshme, moti do të jetë me vranësira, me rreshtje shiu, të cilat hera herës pritet të jenë edhe në formën e shtrëngatave. Përsa i përket kontinentit evropian, ditën e nesërme, Europa qendrore do të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike të paqëndrueshme si pasojë e kalimit të një sistemi frontal i cili sjell motë të vranat me rreshtje shiu, të cilat në qendër të kontinentit pritet të jenë me intensitet të lartë. Ndryshe do të paraqitet situata në pjesën tjetër të tij, ku masat ajrore të qëndrueshme do të bëjnë që moti të kthehet me vranësira kalimtare. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë me ju takofshi.